Still thumb. Still thumb. Pra të arsi dinjaja, po mirë që më fitoj ki Edi Rama, krye krijetari i Ponjës, se tani erdhi koha e Ponjës, edhe Edi Rama, si ku koha e të vjetërve tani naj, erdhi koha e të rinjve, o qaj më rrugën për para të di, kjo ju bëftë Ponja, drit ju bëftë, i shadha. Falendit. Po ku je o krye krijetari Ponjës, të të puth qik Ponja në badhë? Pej se po ku të mish. A tu bëth të Ponja ti? Më morën mëndë këtu lartë. Gjo. Po ti? Ti mos të më ule që fare mua, po ti të nëriq me kokën lartë, se ngrine mi dnetë të tjerët e ti, dhe gjana? A va se na more frime ma gjoks. Edhe, gjoku, mos ki frikë për lartësin se komo t'i ke ke teleferiku. Dhe gjom, edhe ti kujdese mos ma prish lokalin, se i kam dhe me leje ndërtimi, dhe gjana? O zot, sa e idhe dhe sa i bukur që jenë afer, o zotit ma. Edhe ti e bukur jenë nga ljarkë. Bukurani Ponjës, po kam dhe gjuar që ata shethem me unë. Që u bërë e kongresmen dhe natën, ma që janë bushe mëndjen. Je i rezikë shë natën ti. E di që i bona? Ha. Morën telefon, kalja mojtë e kongresmenve dhe i thash, që doni që t'ja mush një menin, babalarve t'u i t'votojnë për mu? Njoni duj Ferrari, tjetri duj Vill, tjetri i lejë ndërtimi, kurse shumica më kërkun të sa karrige me rota. Ua, pse më bukurani po njës? Sa than, me ja mush menin babi tim për ty që t'votoj për ty, dhe do më pëthyn mes. Ua, të marshin të kejkjen ata që së duan ti. U, se si ndjem këtu lartë, si a bëna ma vrika që lartë, Pa marqin të kejkjen, pa ti nuk di më të bukrëm, që natën ja u kam bush mëndjen Ponja atire, sa kam punuar atë natë. O, të vdes Ponja për ty, o dritë që më ndriqon jetën. O, vdek shra dhe unë për ty, se ma grise gjaketën. O, bukuron jetës time. O ti tonë kësha zemër majmoni vogë, liti. U ta hëngësha dhe u mërqinë o gomari imi vogë. I budalaki imi, budalaki. Pa si së vjen tërtë, mëri, kuqi, kuqi, kuqi. Si së vjen tërtë, mëri, që i përmënde të gjithë ati në kongres. Me ruqe, me muqe, me gramoze, me të gjithë. Pa të florin e portokadhi sa mavri që të ka bërë të famshëm, si nuk e përmënde. A, te, ati do japi lejë ndërtimit bëjtë që dojë. Ua, po mua që më japët shma? Ty do të ashtë përblinë natyrë. Uaa!